Edi Rama flet çdo ditë për rritje pagash, por në fakt ka hapur thesin vetëm për donatorët, sponsorët dhe miqtë e tij. Albana Vokshi, kryetaria demokrate e Komisionit Parlamentar të Shëndetësisë, referohet një vendimi të 12 tetorit, me të cilin sipas saj konvencionit të check-up falas në shëndetësi janë shtuar 5 milion euro më shumë në vit. E ka bërë këtë duke rritur fashën e grup moshës që gjoja bëjnë check-upin nga 40 deri në 65 vjeç që ishte më parë, në 35 deri në 70 vjet. E ka bërë pa pasur asnjë studim, pa pasur asnjë të dhënë klinike, shkencore apo epidemiologjike. Pra ka shtuar rreth 350.000 qytetar, dhe kjo bazuar në shifrat e Instatit, për regjistrat shpeshherë fiktiv të vilmës, dhe kjo përkthehet në 5 milion euro më shumë në vit për donatoren e tij personale. Ministria e Shëndetësisë pranon rritjen e fashës së grup moshës me vendim qeverie, ndërsa Partia Demokratike konstaton mungesë transparence. Në vendimin e fundit të qeverisë, numër 721, datë 12/10/2016, që është dukur tashmë nga faqja e kryeministrisë, nga faqja e Ministrisë së Shëndetësisë, por edhe nga fletoria zyrtare, nuk jepet asnjë sqarim. Pra, përsëri nuk ka asnjë transparencë. Sipas Ministrisë së Shëndetësisë, në programin e check-up janë shtuar dhe dy analizat e tjera, duke argumentuar këtë dhe zgjerimin e fashës së grup moshave që përfitojnë kontroll falas me kërkesat e qytetarëve dhe të vetë shërbimeve në qendrën spitalore universitare Nën Tereza.